Fluturim gastam bolli drejt Samsunut për të vizituar shqiptarët e Bafrës që kanë një histori emigrimi 107 vjeçare. Samsungu është 740 km larg nga Stambolli. Pjesa më e madhe e shqiptarëve të Turqisë banojnë në Stamboll. Qyteti i dytë që njihet për shumicën e shqiptarëve është Bursa, qyteti i tretë Izmiri dhe qyteti i katërt është Samsungu, ku pjesa më e madhe e shqiptarëve të Samsungut banojnë në Bafra. Para vajtjes në Bafra, një pauzë të shkurtër në qytetin e mrekullueshëm të detit të zi në Samsung, ku jeton kultura e ndryshme turko-shqiptare. Si fillim, një kalim të sheshi kryesor i qytetit që është sheshi i gjumëritit, nga aty përballë sheshit të gjumëritit drejt brekut të detit është rruga e Lirisë, ku gjendet edhe muzeumi i hapur i portit, aty që është muzeumi i Lirisë, i cili ka marrë emrin me 19 maj të vitit 1919, kur Mustafa Kemal Atatürk hodhi hapin e parë në Samsung dhe ishte hapi i parë për krijimin e Turqisë moderne. Në anë të këtij muzeumi është porti i salloneve të dasmave, ku është vendi më i preferuar i hapur natyror, ku bëhen dasmat, dhe si që shikoni, fajtonet janë zbukuruar si nuset me vello, dhe këto i japin një atmosferë shumë të bukur dasmave të ndryshme shqiptaro-turke. Duke u kaluar nga kjo atmosferë kaq e bukur, ku është atmosfera e detit në të njëjtën krah dhe përballë detit është qyteti i mrekullueshëm i Samsunut, kalojmë në një shesh tjetër të mrekullueshëm që është sheshi i Mustafa Kemal Atatürk-ut, që direkt na bjen në sy monumenti i tij madhështor. Ky monument është ngritur në qendër të Samsunut, në një vend fantastik, në një park jeshil, ku rreth e tij ndodhen edhe muzeumet historike të Samsungut. Duke u larguar nga ky shesh, duke shkuar për breg detin, për në pjesën provincën e Atakumit, ku aty ndodhet vendi i Amazonave historike për ta vizituar nga afër, për të bërë një pauzë të shkurtur. Dhe mbas kësaj pauze, pa tjetër që do vizitojmë dhe muzeumet historike të vendit dhe pastaj është koha për të provuar peshkun e detit të zi që është shumë tradicional dhe i shijshëm dhe mbas pauzës së shkurtur, pa tjetër që rrugën do e marrim për Bafra. Bafra, qyteti me 142.600 banor, ku pjesa më e madhe këtu janë shqiptarët. Me shoqërimin e bashkëqytetarit tanë Bajram Top, erdhëm në qytetin e Bafras edhe po kalojmë në rrugët e fshatit për të vizituar familjet shqiptare. Para se shkojmë të vizitoj familje, dua të prezantoj me gjenetin e shpendeve ku ndodhen mbi 2000 lloj zogj të ndryshëm edhe kafshë të tjera të ndryshme. Është një mrekulli, është një gjenet i vërtet. Përveç gjenetit të shpendëve, gjithashtu ndodhet edhe një lumë këzëllërmak quhet, edhe një kala shumë e vjetër, Asar Kale, e cila historia e saj nuk dihet. Një gjenet i fshehtë është Bafra ku banojnë shqiptarët, po si që shikoni është edhe vend ku bëhet hapja parashutave dhe është vend shumë i zgjedhur edhe për dasmat, për nuset, për bërje fotografisht dhe incizime videosh. Gjithashtu, si që shikoni në barajin e ujt është edhe një minare e mbuluar me ujë. Lëjmë brapa minare në e mbuluar me ujë, pra në liçe, edhe kalojmë nga Kızkale, si pra nga kalaja e nga mali i Vajzës, edhe futemi në sheshin kryesor të Bafrës. Duke kaluar nga rrugët e qytetit të Bafrës, patjetër që do kalojmë në pjesën e kafeterjave ku gjenden të gjithë shqiptarët e vjetër që ulen dhe diskutojnë historitë e vjetra. Pas një kalimi të shpejtë nga këto rrugica të ngushta të qytetit,
Pa tjetër që përshëndesim bashkëdhetare tanë të cilët punojnë dhe jetojnë këtu, edhe pastaj marrim rrugën për në fshatin e Peshkut për të vizituar familjen e parë shqiptare. Kur afrohemi të shtëpia e shqiptarëve të vjetër, ajo që na bën në sy është ndërtesa e vjetër si të jetë 100 vjeçare dhe mendimi ynë i parë është sa fukare janë shqiptarët, por ato janë shumë pasanik, nuk janë fukarej, por preferojnë ndërtesat e vjetra ku kanë emigruar dhe jetuar për herë të parë gjyshet dhe babalaret të tyre. Në bas flijes shqiptare, biseda me gjyshen. Nga fshatrat ku banojnë shqiptarët e vjetër të emigruar gjatë viteve 1912, sot jena me halën ton, me gjyshen 84 vjeçare Havanë, edhe kushërimin, i them, Bajram Tov, Bajrami i cili ka 3 ditë që këtu po më shoqëron të bëjë ngjizimet për televizionin shqiptar për programin Ura të drejtuar nga Artur Bejzade me shqiptarët e Turqisë. Përveç ciklit që përmendim për emigrimin, për vuajtjet që kanë kaluar shqiptarët edhe që kanë ikur nga atje, sot kam dëshirë që të flas me gjyshen për darsmat e vjetra shqiptare, si i kanë pas zbot darsmat shqiptarët këto, gjyshi edhe Bajrami të dy bashk. Do të na tregoj për zakonet, për adetet e shqiptarëve, për gjuhën shqipe, sa dasma janë bërë këto, si i kanë bërë dasma dikur shqiptarë këto. Gjyshe Hava, në radhë parë, pull dorën e të tham falim nërës për zemre që pranove me fol e me më tregu mu për dasmat e për gjitha për jetën e dikush me si kini kalu këto. Gjithashtu falim nërës për të e Bajram që më hapër shpinë të me gjithë grun me safir po na man po na gjizdis, po na dërgon ke familjet shqiptare këtu kuda nga gjitha anët ka shqiptari vërtet misafiri, shqiptari është misafir për e verë pra. Sa vjeti ke, gjyshe Hava? Ne, 83, 86. Po, 84 po futë. Po, 84 po i jo mi janë, po shkoj. Mashallah, me këshu me shnetin i e mirë. Mirë, Allah që këshu kërë. Shqeqerë kom, ta së janë kom. Po, ti shqeqerë po i e ma omër se shqeqerë, pra ne ke shqeqerë. Qështë ishte, po shkujna me i loqe, me hopo, me... Sa motra sa vlezën ini? 5 mutra, jem e 5 djel 10, e një ëj 11, 11 vlazni jena. Ai, shofti gjenetit, taj që sosh njetë tjerve, i vash zoti shnet e jetë gjo. Amen, amen. Baba si e ka pas emnin? Zymer, Zymer Vartupi. Po, baba jo të shofti Rafmetit ka pas lem Kosova. Kosovë. Po, në karë moshe re këto. Të një orë këtu. Po, sa veta kanë arë këtu, a di gjo, a kanë pas... Jo, pratas. E vogë, gëllim kona të rrë. E vogë i këshene, për gjithësi burat shqiptarë, burat e vjetë, kam pas folë me zburë, s'kam pas folë të shqiptarë. Po kam folë për së që këna në veshën atëre. Katër vlaznije, 2 mëtra ishë në orpe ati. Katër vlaznije, 2 mëtra, 6 familje. 6 familje. Ta shti sa familje janë? Ta shti familja shumë. Sa? Ata katër vlaznije, 2 mëtra mi bo hesop, ju mbo... 300, 400, 500, 500 familja. Ta dhe? Pra kini 107 vjet ka që kanë emigrua ta. Që 107 vjet, jënë po për vjet ka 50, në asi jënë po 500. Dume, kam me rak me dit se si kini pas bo darsmat këtu ju. Kush është darsma e parë si ma menë si është bo? Këtu, si është martu prej kushrive, a prej dajve, a prej vlova, prej funa. Kusho darsma parë si të kujtohet të darsma e parë, si o bom këtë katon? Këtë katon? Ha, e juja? E juja, unë e kompos, 5 gërinqe. Po, 5 gërinqe këtë kompos, kunat kompos, e kërkajt jem martu, kërkajt. Si kini pas bo darsmat këto? Këtu, i bëjshmë darsmat gjumon, qikes, kur e qikes gjumon. Ja një shumë që i kezë vojnë, ja që shumë shami në kryë. Po? U bëj ke nusaj, ta mama, i le mo, arftë të mos, të që i ke kryët? Prej të prejmëte, sa sa jam rullë që të ftyre, ne e së ngrejtë të kryët, modem, kur shkoj i ke shpia burit. Po, te i shkoj të burit. Ere djelve kër i një shumë, a ditu që i shumë të mërkurën, i më lëshumë bijat, me se lakra vojnë. Po?
Atë ditën u bëshëm këtë në caba hoqeshëm, pali dili, e se të shumë kulloqin. Si e bëshët kulloqin? Kush e gante kulloqin? Po, kush e lo? Kajde, kush mas pori, riske një që është menon e me bobë. Po? Si të kulloqi për mësit, prit a idioli që e ka pos me se lo Bajram, sa ke prit. Se shkun 3 vjetë me ten 3 ditë. 3 ditë, në qëto 3 ditë e me shumë nusën. Gjumon dorsëm. Shtunën u bëjke... A u bëjshin vale? Kalla blak. Vishin gjithë shqiptarë si e mërshin... Vishin, bura. Jo, këtë në kalefisi, a, po gjithë ato si e mërshin... Kret, kush një ke dorsën? Që bëjshin dorsën, a e mërke një qile sheqen, një pa që e qaj bëjke, hajli kuftët e shtunën. Po? Dhe bëjke ta bëjke për heshka, këtë e shpia, kur u bëjke akshon, kretë më lëshin. A kërtëse ishin kret? Sa altia, sa qirtja, sa... E në atëhere, kam pas hollë altia më darësëm? Sa altia, qirtja, sa... Po si e mërshit nusin atëhere? E mërshit me mashina, po e mërshit me kuaja, me karoca, me... Hojshë, si e mërshit? Po në e morë me matër. Me matër? Me matër. Me qërë matërri? Matër. Traktor. Me traktor? Traktor e morë, me traktor. Ty me traktor kanë morë? A, më në kalëzo i herë, më kalëzo. Me traktor e morë. Më qëtën kërë, kalla blaka ta metë mu, më qëtën kërë me matër. Po, në rëmok, qështu. Më rëmorëshe? E thoni, mune e më në gjerë me rëmok. Sa vjeqe ke shenë kërë e martu? 16. 16 vjeqe. Po, s'po buri, haqia, si shofti rafmetit, sa vjeqe ka shenë? E rajë qështu e shkon i ri. I ri ka shenë? A e keni pas pa vetë një onë i tjerë? Jo, që në, alla kërë e këm po... Ajnë me gjinë, me se këmë ditë heqë. Ajnë vjetër, ajnë rria, ajnë bugur, ajnë gjipta. Tesu, më zëllatë, tesu. Kërëvër dhe ka po. Kush e boni, kush e u bo shkak si u martu t'jo? U bo se vebë të kërëvë, dhe filan ven ish një qikë, bëke, plirke, alani, mishtë. Alla kishë të meri një qikë. A kishë marakat herë me ditë se me qërë do të martohesh? A kishë marakat s'ke pas marak? Jo, atëherë, ka posë morë, ka posë atëherë. Ti dhe morë s'kohë. Marje ka hikë dhe shte, ka plasë dhe marë i fëtyrës. S'ko mos kush marë? Asko nusë, asko nusë dhe s'ko morë. Dhe qika dhe s'ko morë, qika po fëllë me djollë. Atëherë mos dhe dhe këshia më orë, dhe zbëtë që më dojnë për josënë. Se pëm shë. Ja, si është jeta, sa ndryshon jeta, me kalimin e kohës, me kalimin e vitve, ndryshon gjithë shka. Mas të të morën me kërë të, e solën. A të vejshin atëherë o bilezike e gjona, e kishke këto? Bilezika, alton plëtë në konën. Për plëtë? Bo, alton. E në atëherë ka pas, i kanë vunë, ota një kretë? Jo, atëherë ka pas, shumë, alton. Unë e këmë pas. Për konë lirë altoni. Lira, tani ai vjeri, sirte që djoli kish pas martu a i vjeri, e? Ka shen djali parë se ka martu vjeri, e? Jo, mas porin, mas porin që te ka po, së njëm kon me modhja. Po. Tani mas anjen e këna morër, e? Bo, jo, u njëm kon me modhja. Sa rëp kanë qenë ato rëp të burit atë kërë e martu, s'ka shenë familje modhe, ka pas shumë vlazën e motra? Kësh, alë murema, i ka pos... Pes mëtre ka posë. Pes mëtre? Pes mëtre ka posë. Mësë e morë në vihra e ka gjithë e rëdë. Rëdë ka gjithë vihra. Onë e tëna, onë e gjithë. A zë martuë? Mësë e martu vihra të mi ka gjithë. Atër ka posë marifetë, që të ka marifetë. Atër kon marifetë. Po kur ishë nusjere... A u fuqën dhomë ku kishin robë kur vinti një safjerë? Nuk që atëherë s'folke. Po hizmeta bojshë, si bojshë hizmeti? Si ka qenë hizmeti atëherë? Atëherë hizmeti, me kendo kushe, hëshke drejme, shë durinë, ku duke më bojshë hizmeti, ku ku e hinë atë nuk, nuk muqë e muqëke, muqë, nuqë e muqë, nuqë e të dera që pje. Këtë dera më kam? Të dera më kam. Ja, hajtë. Po të shte është më mirë atëherë më mirë? Të është më mirë, se nusët nuk rinë në komë, se da është gjënof nusja, ti përcov kalamani 16 vjetë. Tohti për e nusja, qika për full me t'jollë. Për mirë ja bëjnë ajo? Për marën për krojë, për shkullë. Për ma mirë që shto? E për pusën, qëpë, haj. Qërë të bja bëjnë? Ti bëjnë për. Për darës më tjera.
Ja si u bojshin, hypshin u kerr, apo aja është bonus darës ma najherë tu me si janë morë nuset me kuaj, me kaj? O, nuset, nuset, e mesë nuset e ka të më prajë, e mesë nuset, e si shën kerr, se ke nuset, qika se ke në kerr, koj, Jo, darës ma të vjetra, dikur atë herë, ku s'ka pas kre gjithë kerr atë herë, ka pas kujt, ka pas kall. E ka pas kërën kaj. A me ki i kanë morë. Ta me? I kanë morë me kaj. Me ki dhe la kërën e shësledesin kërën. Po vjen kërën dhe ishen... Me kërën dhe ishen... Po dasmat e vjetër, kur s'ka pas kërë para 50-60 vjetë që mi fjallë me kaj, a jenë bas darsma me kaj këto? Qësh jo? Jenë bërë këtë asma këtu me kaj, si jenë bërë? Qësh jo, qësh jo? Dhe si këm po ama, hovala i ka po të... Po vada me kaj, këm po me... Asi? Kije kom po, hem kije, tem kuat, me kije kam po, kërë ke kjero dëshën për jashna, e mërshin një djollin, prehen, jashtë që nusën, prehen. Pse? Qështë të thëshën? Adetet, se mi dhonë djollin prehen, nusja... A nusë? Gjonë fëmi. Gjonë fëmi, djollin dhe gjonë masë. Djollin dhe të ketë më pari, ha. Po dasë, më cju bojqëm, se në Shqipni, kena pas përdor dikur shumë, Atë tefin në përdarës, ma a i keni pasra tefin, no? Që shëdi, që e shumë i kumrona tina. E në t'i kera tefi? Mdarës, ma e që kanë që kënojshit të kërë? Jo, kënoj ke, më shoj ke tefi të... Kënojshit kanë që... Kënojshit, për e tefi, për e tefi me qanë pore, që ti i zërë shpisi të isha që ti një qënë pore. Mës pas pore që të shiqer, aje, mës pas pore që t'ke, jam që t'ke pore, jam që t'ke shiqer, buhuni. Pse që ta kanë, ne këto kanë s'pare kina shumë, ati jemi fjallë në Shqipni, jemi Kosovë, kanë qenë dikur të vjetra, po të shesi majnë me. Pse, kër i këthojshë, kër i bishte tefit, ajo duhet, e i thojshë qiti pare, po s'ke pare qiti shesherë, duhet i vendi shesheri, na, ose ne. Ta me ke nusja, pa të zdrypë nusja, me shumë devin, oj lëllie, oj nuse, oj mirëste që i erle, mirëste që keje, me nisë. Po nusët si i veshin atëhere? Nusët të veri. Me duvak? Me duvak. Po? Ato e ishëm dokë. Qam i njën për ftyre që shtë? Nusët kur i bojshit ju mi fjallë si knojshit e i bojsh, i bishit tefit e... A nusët a kërceshin? Jo, nusët nuk kërceshin. A di, nusët... Kërceshin mas mëmi, mësë ju bëke dorsme, a? Mas mëmi me kjo vjera nusën. Po? E vetë që njerë vjera, ne... E që që një qashafatën me dis, e që që një... Asë shiqere, elbe, grunet, që që në usësën, vërë. Tani, janë si nukësja, këse ke vesh pak, që kemër ke vjeve së durën. Alkësh. Kreta, alkësh që është. Po, kërë ngrejnë të nukësja të herë, ngrejnë të herë, duhet më ngrejnë të para për i gjumit nukësja, po? Pore, atë nukësja të pore, jo. Jo, nukësja, kërë ngrejnë të për i gjumit, u bo darsma, u mëroj darsma, Të nesmën mjes nusja grejt heret, apo duhet grejt s'ka gali? Nusja që ke heret, vi ken më të fak nusja. Po? E u që ishen, vishen krejt, renën, bijat, ato që ato këtë bijat që ishen, e jam e ke duren, e mërshëm vjehren, e shtë ishen zjerëm. Kër e shtë ishen vjehren zjerëm, nusja nga, mërë shamijat e nga, mërë, më mësë mashtë një vjehren zjerëm. Pse? Masur është që nuk të... Ishte zakoni atëherë me fut nuse, vjerë më zjerë? Në zjerë me të që nuk... Të shte me fut vjerë atë më zjerë nuse për kërce? Jo, me nuse atëherë nga ke mësë masur një vjerë më zjerë me jepë keni një shabija në... Këllo në dhije mësë masur së një nuse vjerë. O, kjo është hera parë si e njojë onë? O, hera parë si e njojë këto onë? Asë di kjo pidin... Vallahi! E mas tani duak... Duvak. Si e bojshin duvakon? Shkojshin grotë, da të uqeshin... Tonën, mas... Tonën, mas darsme? Mas darsme, tonën, krejtë të mjësin grotë, ka tonë të paska, mëse la tena paska duvak. Krejtë grotë, ka tonë të qeshin vishin. Sa defi, sa kënimi, sa këtimi, sa... Këtë nuset e reja vishin. Nuset e reja. Nuset e reja vishin me kërce. Po. Tonën, mas i kamaru darsma djelë. E reja nusja që e mërshëm, era të tjirat krejtë i vishin gjeni likat bordë, ren. A, i veshin gjitha vellet e bardha? Po. Tanën. Qate që janë martuën frik, janë, për mot, 6 mujë për pora. Qa janë martuën të trejet, veshin këtë gjelin lika. Krejt nuse. U bëshin be këtë 10 nuse. U bëshin, 15 nuse. E krejt që atë, vesh grota, ma.
boshin duak qaldishin defa. Ato i bishin defit, kërceshin, knojshin. Këto nusën kam. E në kjo shu e nusë rrinte në kam vetë nusëre. Nusë e rrinte. U palajshin nusët. Po, nusët u palajshin, e më kësejshin. Era aty që vishin mësafit kojshia, era aty. Kësejshin. I kënojshin nusët. I kënojshin nusët. Pra kjo mas djeles për të hanë, është bo kjo ka shujt duvaku për nusën, tu i thonë nusës mi se erdhe, edhe gjithë nusët e rejëm lidhen veshin vele. Po, pe ve djere nusën nuk dirke më këtë qyë. Hajde nusën, jo, shkëshin. E nisëshin qika të kënojshin me def. Altana bak altana, altan seni dartıyor. Ne bu kadar güzellik günden güne artıyor. Nusja të në reçet. Po kombin Hatice sa e knojshin e për darës moj Hatice o isha mit kuqe se për pas vot kuqe? O isha mi, jo, ndos, mas kre, ajo e knojnë gjithë, isha mit kuqe. Hajde, kimo po nusë, se iska, hajde. Po dasmën e bajramit, si e kini bo, dasmën e bajramit? O, dasmën e bajramit, që kena bo, unë e këmë bitis. Ti e ke bitis, dasmën e bajram? Qa ke bom dasmën e bajram? O, qa s'këmë bo, a këse isha, a ljusha, a... A kapësha grotës që ishe që nuk të një mërejqa, bë ishe një orë. Pse nuk kërcet? Dun me pa? Po, këta të... Që ishe një orë. Dune giden, oj një gjek. Ölje giden, alë gjak. Ha, ajse shkom dasëm, ka për të kërcet, ajse shkom martë ka për të qaj. Të vi. Po vandra, qunët, kur martohen, qara dhe të i bojnëshi qunëve atëherë, vandrave? Vandre. Ajse bojët vandër? Aj dhonër që bojë kjo dhe kanë her kofe, i qeqin kofe, i qeqin diska kryp, diska kofe. Kofen me kryp? A i shkreti dhe ondër. Mirë si martot, po me pinë kofen me kryp. Kërë shku spori. Ha? Spori, ma spori kërë shkeke. Kërë shku spori, i dhondri në shpit vjerës ere babalikit kam posen adetet. Qa adetet është kanë qenë? Qa këtë e shkiboti? I epshin kofe me... Me kryp? Me kryp. Ishte i ditru me e pi? I qeqin vëhen në kunër. Pse vëhenëm kunër? Me shke. Të të vesh që ashtë të kunër me vëhen. Vëhe e përfejet atë në kunër. Ka posen kërët që në kunër. Kunër mrejnje fuqin vëhen? Po kërë vishte atë kunërën asne? Si të vesh aja e shtine kumën fejet. Kjo është krytë për nëft e hitë se. E veshe, jo këse e veshe që ashtë të shkoj. Po ma tjetër, si i bojshin me fjallë, si i heshin mstejshet, si e pastrojnë, si e bojnë, i hojnë damat të rashë, se i thonën e këtë grame. Si e bojnë ata, bojnë me nëjë kongë, për shema i kënojnë kongë, kur e qenë djallin me i pre, me mstejshet e mjekrat? Vala, jo, të ashtë për mi kënu, për nësi, shkojshin lanur të vetë të berberi. Osë të shlendi, si në veshën me takëm me asë, që ashtë të? Po notën e parë, e meshën djallin këra ato e që më dhomë kënusja? A jo? Notën e parë, nusën është ishin nëtë, ta në dhondre kurve ke, arkadoshat e dhondreve pritëshin të dera, kur është ishin dhondre, të jetë kërsh ka një... Ka një kërsh? Ka i shpull! Ka një shpull, sa mu ishin, ta një... Ishtë ishë në sopë. Pra këto janë tasme që këni bojë këto. Sa dashtë ma janë bojë më fare e fesë sot jujtë? O, e sa përgjë? 200-300? Këni bojë e sopë, tabi, tabi. Sa 300 e sa 400? Këmë e di, tashtë me janë isë më në gjë. O, jo bojë mosë në gjë, mosë të në gjë. Pej Istanbulet e të rinë në samë sëmë të. Falim nërët të izët lumë goja. Ma i shnetja. Amen. Të shëkërëndërëm? E, kur pëm vinë men ato dita. Pse, që të vinë men? E, ka pos Marifet, ka pos Silmet, ka pos Sajdi, ka pos... Respekt ka pas Dashni, ka pas Sajdi, ka pas Gjitha, ka pas... Kret, ka pos, kret, ka pos. Të shti? Të shti kina internet, kina televizor? Nusja nuk je, nuk je, nusja ka dhe kës tak për gjeshvinën. Te mas ditë nusja për joshna. Ha, shkon të mrapsh nusja, pra të hec mrapsh. Të shi thot, hajde, non, si hika. Ose për ti da tje këtë ere, hajde, si hika, on se vinesë. O, një të minë që të më hija, prapë në komë, prapë në komë, prapë në komë.
İçine kompanın tümünce tutuyorum.